Okej, mundesh me hap, ta shohim çka ka brenda zarfit. Si je, i mirë? Mirë, mirë, faleminderit. Jemi prej emisionit 05, jam n'sheshin e Ferizajt, i kam tashmë 6 zarfe në dorë, edhe disa prej tyre ka bileta për Nexus Festival, i cili do mbahet në Viti me datën 23, 24, 25 korrik, edhe disa prej tyre janë bileta abonim një vjeçar në To Go Fit, realisht, fitness, abonimi një vjeçar. A po don me tërhek ndonjërin prej tyre? Ani, okej. Para se me tërhek, për cilin ki ma shumë dëshirë me fitu? Biletën festival apo abonimin një vjeçar në To Go Fit? Normal, për trupin tem është më mirë për fitness, po. Okej, hajde ta shohim sa je me fat. Tërheke cilin do prej tyre. Hajde po marrë sa me des. Okej, mundesh me hap, ta shohim çka ka brenda zarfit. Abonim fitness. Abonim fitnessin një vjet, kështu që To Go Fit ta dhuron një abonim një vjeçar. Pra mundesh me shku një vit nga ky moment kur do. Faleminderit shumë. Faleminderit juve. Kthe për kamerën edhe je në rregull.